Ekipi i Basanjas ka nisur punën për sezonin e ri. Skuadra e cila do debutoj këtë vit në kategorinë e dytë futbollit shqiptar, do të vijë me ndryshime në pankin, teksa trajneri Fatjon Hasanaj nuk do të jetë më në drejtimin e këtij ekipi. Ai është zëvendësuar nga një njohje më parshme dhe bëhet fjalë për Haris Likën, i cili ka drejtuar Basanjën para dy sezonesh. Vet Lika tregon si e priti ftesën për të rikthyer sërish në drejtimin e këtij ekipi. Fundjavën e prita me shumë kënaqësi, për mua është një vlerësim. Po edhe unë vlerësova, sepse mora dhe në konsiderat, ka është era dy që bashkëpunoj me presidentin Dimitri Shima. Falë bashkëpunimit të frytshëm, besoj që kena pasur herën e parë, dhe mora dhe në konsiderat ftesën e tij dhe pranova me kënaqësi. Lika flet edhe për synimet që Basanja do ketë sezonin e ri në kategorinë e dytë. Kuptohet objektivi i ekipit është për shkuën lart, ashtu si se theksova edhe ti, jemi në top 3, më së miri Oreksi vjen duke ngrënë. Presidenti ka falë bashkëpunimit që ka bërë me disa menaxherë, kuptohet presim me një lojtar më jashtë, po ashtu edhe bisedimet që kena pasur me lojtarë të brendshëm që besoj për mua janë elita kategorisë dytë. Shpresoj që të formojmë një ekip mirë që të dalim me një objektiv tamam konkret edhe të shkojmë sa më lart, pse jo dhe top 3-shën, po edhe më lart kuptohet në varësi të rezultateve që do të ketë ekipi. Synimet dhe ambicjet e Basanjas për sezonin e ri në kategorinë e dytë pritet të jenë maksimale për të konkuruar për ngjitjen një kategori më lart.